Don't miss Movie of the Week. Petret, nësë shdosh me kongë të hesh. Vecë më shale e gojen. E di që shbojt kjo pun. Ashtë rëzik. Petë kalë të të që. Ta është i sigur në më. Ti e tot. Ti e rëndë. E me keqë. Ti e të rëthë. That's Movie of the Week.